kur flasim për gjeopolitikë dhe për marrëdhënie ndërkombëtare, ne nuk mund ta shohim thjesht në ngushtësinë që Serbia është armiku, Serbia është me Rusinë dhe perëndimi po e kërkon dhe pastaj këto të futemi në teza të vogla të tipit që po blen NATO-n me municionin. Në fakt është krejt e kundërta. Kushdo e di, kushdo që merret në çështje sigurie apo me çështje marrëdhënie ndërkombëtare e din që aja e shitjes sistemeve ushtarake është vendimarrje politike. Dakot, vendimarrje politike. Nuk është vendimarrje financiare. Po çështja është që është një shtet i cili është njohur nga Organizata e Kombeve Bashkuara si një shtet gjenocidal. Është njësoj sikurse Gjermania gjatë luftës së dytë botërore. Është sikurse të thuash që Gjermania, sot, domethënë Gjermania ka akoma të pamundur, ka sanksione ende për prodhimet e mjeteve ushtarake. Jo, nuk i kam. Dosa Serbia, Serbia nuk kam nga 90-ta. Nuk i kam nga 90-ën, nga marrëveshja 4+2. Dhe domethënë Serbia është një shtet që është njohur si shtet gjenocidal dhe perëndimi duke takon fshesi avion kontrolluar, i cili është një vend i Bashkimit Evropian dhe i NATO-s. Të lutem, sa të përfundoj të fjalës fundit teknologjisë. Ta përfundoj pak. Është e njëjta gjë si thua që Gjermania, e cila është akuzuar, është, më falni, akuzuar, larqoft, është dënuar me vendimet e gjykatave në Nürnbergut si shtet genocidial, sot duhet të jetë pjesë e NATO-s. Tani këto janë prallla për konsum të brendshëm. Vendimarrja për Rafalin, për shitjen e Rafalit është për së pari politike. Dhe nuk ka shans Franca të shesë si Rafal nëse nuk partnerët e tjerë të aleancës më të madhe gjeostrategjike në botë NATO do të dilnin kundër. Pra, nuk ndodh që të shiten qoftë Gjermania vetë, qoftë Franca vetë, qoftë Shtetet e Bashkuara vetë, të shesin armatime. Dhe nuk e bëjmë për të marrë para këtë gjë. E bëjmë si një lëvizje gjeostrategjike që ne duhet të shohim se ku jemi ne keq. Pra, Serbia është duke luajtur me dy karige dhe kjo është e vërtetë. Çështja është që në unë në këtë rast të tilla them gjithmonë i lumt, domethënë ata për politikën e tyre të brendshme, konsoliduar. Po luaj një lojë që ju shkon atyre në favor. Diplomatikisht janë. Dhe pyetja që unë ngrë, patjetër. Pyetja që unë kanë edhe hapësirë manovrimi. Ka dhe hapësirë manovrimi. Pyetja që unë ngrë, pyetja që unë ngrë, s'është çështje financiare fare, lutem, s'është fare çështje financiare. Është çështje politike. Pyetja që unë ngrë është çfarë bëjmë ne gabim, sepse tha me të drejtë zoti Peka pak më parë, që për herë të parë po shohim që çohet kfori që thot për urën e Ibrit. Tani duhet të jemi të qartë për publikun se një pjesa më e madhe nuk kanë qenë aty, që ura e Ibrit është një urë ku kalojnë këmbësorët dhe që ka zero rëndësi për sa i përket makinave, sepse ka një urë tjetër nga kalojnë makinat. Nuk është se në veri të Kosovës nuk shkohet dot. Është disa simbolike, pikërisht pra, është simbolike. Simbolika, dhe kfori nuk e ka çështje sigurie sërish çështjen e Ibrit, por është prapë një vendimarrje politike e atyre të cilët janë pas kfori, që janë aleatët tanë, që janë Shtetet Bashkuara të Amerikës, Franca, Gjermania dhe gjithë vendet anëtare të NATO-s, që përmes NATO-s dhe kforit këtë herë po i thonë qeverisë Kosovës ndalë. Pra, ne duhet të shohim, në vend të themi që shiko se Franca është armiku, SBA-ja është armiku, janë gjithë aleatët tanë këta. Jemi në NATO gjithë. Janë armiqtë Kosovës, janë aleatë. Janë gjithë në NATO. Dhe janë vendet që cilat njohin Republikën e Kosovës. Janë vendet që cilat, nëse Radoçiçi këto Rafal. Janë vendet të cilat njohin Republikën e Kosovës. Nuk do kryte krim apo jo? Janë vendet të cilat njohin Republikën e Kosovës, janë aleatët tanë, jemi në të njëjtin kamp gjeostrategjik. Dhe kjo retorika publike që ne po shesim në Tiranë dhe në Prishtinë prej vitesh tashmë fatkeqësisht, që përpiqemi që aleatët tanë të nxjerrim si armiq, është në fakt në kundërshtim të interesave tona. Dhe ne duhet rrim të jemi për të jemi pak të sinqertë. Serbia nuk është pjesë e NATO-s, si ne duhet të jemi pak të sinqertë. Patjetër është edhe për te vendeve të NATO-s. Patjetër është edhe për te vendeve të NATO-s. Sa për informacion e Izraelit është si është një vend i NATO-s. Ka status tjetër pastaj mos tim tek. Jo, po edhe Serbia sa për informacion ka marrëveshje me NATO. Kanë gjashmëri si shtete gjenocidale Izraeli dhe Serbia. Po po po. Lutem tani. Nëse pastaj Serbia ka një vendim, Izraeli se ka. Pra ta përfundoj pak si ide. Dhe Serbia ka marrëveshje me NATO-n. Ne nuk duhet i përcjellim publikut teza dhe teori të cilat janë të paqëndrueshme. Këtu kemi një problem të madh, që Republika e Kosovës, e njohur nga Franca, Gjermania, SBA-ja dhe gjithë këto vende, pa këto vende nuk do ekzistonte si republikë, sot është një vend i vetëm në Ballkanin Perëndimor që është i sanksionuar. Dhe në vend që të ne të gjuajmë të mëdhenjt dhe të themi që vetëm ata e ka fajin, le të kthejmë pak gishtin dhe nga ne se ku janë fajet tona. Dhe do marr vetëm një shembull. Do marr vetëm një shembull për këtë. Sot në veri të Kosovës u arrestua një politikan serb lokal sepse bëri krimin që i fishkëlleu kryeministri dhe dy ministrave të Republikës Kosovës.
Kjo është absurde. Po pse më gjenocidin, do më thonë, mund të krahasosh një vend që ka kryer gjenocid me një vend që mund të arrestoj dikë që i bi birbilit? Po kush krahasoi këtu, lutem? Po ja, pra. Ku e pe krahasimin tim? Serbët. Ku po e ke? Po në Serbën vetë. Po ti që thash unë që po dhunohen serbët në veri Kosovë. Po ja, pra, është absurd. Po më le të jetë mbaroj tezën e pastaj dëgjoje. Po jo, pra. Ajo çfarë ndodh në veri të Kosovës është që në ndërkohë që institucionet e Kosovës janë në veri dhe unë jam për feta kompli që bën Albin Kurti me disa veprime, si që janë mbyllje zyrave paralele që ka bërë në jug dhe tashmë po e bën në veri. Dhe në veri, okay. Deri në këtë pikë, pra, Albin Kurti dhe qeveria e Kosovës janë në gjykimin tim duke bërë veprimin e duhur, por paralelisht janë duke bërë një asgjë të madhe në momentin që nuk astentojnë të integrojnë një pjesë të serbëve të Kosovës, të cilët do të mundet të ishin alibia e shtrimit të influencës në veri, si kurse ka bërë gjdo vend balkanik me pakicat e veta. Po si do integrojnë, apo me vendosin a mura, apo me hapin e urave? As me hapin e ura është zbet kjo, se ura është të rësish simbolike, kush dojsh ka qënë në veri Kosovës, që kemi qënë ne besoj gjithë. E kemi kaluar në veri Kosovës, nuk ka qënë ajo ura thelbi, po kemi qënë, kemi kalu nga ura tjetër, kemi par urën nga dy anët, duke integruar njerëzit siç ka bërë serbët, kroatët me serbët e tyre, pasi u dobuan një tretë ikën një tretë kroatët që janë Sidoni, enta gjithsin Kosovë. Duke u mbetur 100.000 sa që mbetën dhe në Kosovë, duke integruar dhe duke krijuar shtete serioze, krijojnë elita dhe në pakicat e tyre. Shtetet jo serioze bëjnë beteja për të marrë vota në zgjedhjet e ardhshme, ja duke u përplasur dhe me partnerët që na mbrojnë, qoftë këto pakica, pa zhvilluar politika të mirë fillta për të arritur në elementat të gjitha. Domethënë, hecin përpara me ideologjia separatiste. Në momentin pakica, që ashtu ecte edhe pakica serbe në Kroaci dhe këtu tregon një shtet serioz nga një shtet i cili nuk di çfarë bën. Po pati mbështetje të jashtëzakonshme nga lokomotiva europiane dhe Kosova është krijuar nga lokomotiva